Ndër të tjera do ndiqni kremtohet festa e madhe e Kurban Bajramit, mira besimtar falin namazin në bulevardin Dëshmorët e Kombit në Tiranë. Pas përfundimit të faljes, atmosfera u mbush me përqafime, urime dhe mesazhe dashurie, paqe dhe solidariteti ndërmjet besimtarve. 3 vjeçari Kisman Hasan nga Durrësi ka nevojë për ndihmën tonë. I vogli po përballet me një tumor të rrallë. Operacioni do të mbulohet nga një klinikë austriake, por familja përballet me shpenzime urgjente që nuk janë të përballueshme për xhepat e tyre. Elon Musk nuk ka ndërmend të ndalë sulme ndaj presidentit amerikan Donald Trump duke lëshuar një akuzë tepër të rëndë. Së fundmi, Elon Musk duke se ka kaluar limitet, duke sugjeruar se Trump është në dosjen Epstein të pedofilit famkeq Epstein. Shikues të nderuar të televizionit Adeu, ju përshëndes në këtë edicion informativ. Mijëra qytetarë u mblodhen herët në mëngjes në bulevardin Dëshmorët e Kombit për faljen e Kurban Bajramit. Ceremonia nisi në orën 6:45 në një atmosferë përkushtimi, lutjesh dhe solidariteti shpirtëror. Kurban Bajrami përkujton devotshmërinë dhe sakrificën. Allahu Akbar. Besimtarët musliman në mbar vendin kanë festuar Kurban Bajrami, një nga 2 festat më të mëdha dhe më të rëndësishme të kalendarit islam. Në kryeqytet, mijëra qytetar u mblodhen herët në mëngjes në bulevardin Dëshmorët e Kombit për faljen e namazit të Kurban Bajramit. Ceremonia nisi në orën 5:45 minuta në një atmosferë përkushtimi lutjesh dhe solidariteti shpirtëror. Kurban Bajrami përkujton devotshmërinë dhe sakrificën e profetit Ibrahimi, i cili i bindur ndaj vullnetit të Zotit ishte gati të flijonte të birin Ismailin, por në momentin vendimtar Zoti zëvendësoi djalin me një dash, duke shpërblyer besimin dhe bindjen e tij të plot. Kjo ngjarje është simboli themelor i sakrificës dhe përkushtimit pa kushte ndaj së mirës dhe drejtësisë hyjnore. Dita e Kurban Bajramit shënon gjithashtu edhe fillimin e aktit të therrjes së kurbanit, një ritual që besimtarët e kryejnë pas faljes së mëngjesit si një formë afërsie me Zotin dhe ndarje me të varfrit. Në shumë vende festimet zgjasin deri në 4 ditë, duke u shoqëruar me vizita familjare, ndihmë për të pamundurit dhe lutje për paqe dhe mëshirë. Zoti u apranoft faljet dhe kurbanin të gjithë besimtarëve musliman. Banorët e fshatit Kasape në Shkodër kanë ndërmarrë një nismë private për të rregulluar rrugën e tyre. Pasi kërkesat e tyre nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga bashkia e drejtuar nga kryebashkia Kubenet Beci, ata kanë vendosur të veprojnë vetë dhe të shtrojnë rrugën e tyre. Të lodhur nga pritja dhe premtimet boshe, banorët e fshatit Kasape në Shkodër kanë ndërmarrë një nismë private për të rregulluar rrugën e tyre. Pasi kërkesat e tyre nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga bashkia e drejtuar nga Benet Beci, ata kanë vendosur të veprojnë vetë. Nga kursimet e tyre modeste, banorët kanë arritur të porosisin disa makina me zhavor dhe një eskavator me të cilat kanë filluar të mbushin gropat dhe të nivelizojnë rrugën. Iniciativa është ndërmarrë krytësisht në mënyrë vullnetare, ndërsa vetë banorët janë angazhuar fizikisht në punë për të përmirësuar infrastrukturën që mungon prej vitesh. Përshëndetje, jena do banor të fshatit Kasape Shkodër dhe po shtrojmë një rrugë privatësh. Nuk merr asnjë mas bashkia dhe jemi të detyruar ta shtrojmë vetë, shkruajnë ata në një mesazh shoqëruar me pamje nga puna në terren. Ky nuk është rasti i parë kur komunitetet ndërhyjnë vetë për të zgjidhur problemet që duhet të ishin adresuar nga pushteti vendor, por me sa duket mbas se Beneti dhe kolegët e tij janë të zënë duke shqyrtuar dokumentet e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian në vitin 2030, teksa qytetarët bëjnë punën e tyre me lopata. 3 vjeçari Kisman Hasan ka nevojë për ndihmën e shqiptarëve. Vogëlushi është diagnostikuar me një tumor të rrallë dhe agresiv të tipit desmoid tumor. Hasan kërkon ndihmën e kujdo që mund të kontribuojë sadopak për të dhënë një mundësi jete për Kismanin e vogël. Një apel për ndihmë ka mbërritur nga familja Hasan në Durrës. 3 vjeçari Kisman Hasan është diagnostikuar me një tumor të rrallë dhe agresiv të tipit desmoid tumor. Ky lloj tumori është mjaft i rrallë në botë dhe pothuajse nuk prek fëmijë të kësaj moshe. Pas muajsh analiza dhe konsultesh, diagnoza është konfirmuar nga Spitali Universitar i Padovës në Itali, ndërsa shpresa e madhe ka ardhur nga Klinika Universitare e Kirurgjisë Maksilofaciale në Salzburg, Austri.
e cila ka pranuar të kryejë operacionin jetik si një rast humanitar. Operacioni do të mbulohet nga klinika austriake, por familja përballet me shpenzime urgjente që nuk janë të mbuluara, përfshirë udhëtimin drejt Austrisë dhe kthimin, akomodimin ditor gjatë qëndrimit në Austri rreth 10 euro dita, kujdesin pas operacionit dhe kostot e ndjekjes afatgjat. Familja Hasa kërkon ndihmën e kujdo që mund të kontribuojë sadopak për të dhënë një mundësi jete për Kismanin e vogël. Në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, Lezhë, punonjësit janë detyruar të dalin në punë edhe për festën zyrtare të Kurban Bajramit, pavarësisht se kjo ditë është pushim ligjor. Shefja e sektorit Esmeralda Prenga ka urdhëruar stafin që të dalë në punë duke bërë presion dhe kërcënuar me heqjen e ditës së punës. Në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, Lezhë, punonjësit janë të detyruar të dalin në punë edhe në festën zyrtare të Kurban Bajramit, pavarësisht se kjo ditë është pushim ligjor. Shefja e sektorit Esmeralda Prenga ka urdhëruar stafin që të dalë në punë duke u bërë presion dhe kërcënuar me heqjen e ditës së punës. Në orën 21:30 të mbrëmjes së kaluar, punonjësit kanë marrë mesazhin kërcënues nga shefja, e cila i ka detyruar të anulojnë planet personale dhe familjare për të punuar. Përveç detyrimit për të punuar në ditë pushimi, punonjësit thonë se Esmeralda ka bërë dhe ofendime me përmbajtje fetare dhe presione politike, gjë që konsiderohet e papranueshme dhe në kundërshtim të drejtat e tyre. Ky veprimi i saj ka shkaktuar pakënaqësi te punonjësit që kërkojnë ndërhyrje për të garantuar respektimin e festave zyrtare dhe trajtimin dinjitoz në punë. Është festë zyrtare Kurban Bajrami, por tek Agjencia Shtetërore e Kadastrës në Lezhë duhet të dalim në punë. Kjo shefja jonë e sektorit, Esmeralda Prenga, na bën si kompetente dhe na urdhëron me dalë në punë. Përveç kësaj, edhe ofendon pjesën fetare, por na bën presion edhe me anë politike. Ju lutem publikojeni se ajo në 9:30 të darkës ka dërguar mesazh ku ne kemi bërë planet të tjera se është pushim zyrtar, shkruan qytetari në denoncimin e tij. Një aksident i rëndë është regjistruar në Malaga të Spanjës. 4 persona kanë humbur jetën, mes tyre edhe një oficer i policisë kombëtare spanjolle dhe 3 shtetas të dyshuar shqiptar të përfshirë në një grabitje të farmacisë. Një aksident i rënd automobilistik është regjistruar në Malaga të Spanjës, ku 4 persona kanë humbur jetën, mes tyre edhe një oficer i policisë kombëtare spanjolle dhe 3 shtetas të dyshuar shqiptar të përfshirë në një grabitje. Ngjarja nisi pas një tentative për grabitje në një farmaci në rrugën Lope de Rueda, në lagjen Puerto de la Torre. 3 persona të dyshuar si pjesë e një bande të strukturuar shqiptare tentuan të grabisin farmacin, por dështuan dhe u larguan me shpejtësi në një automjet të fuqishëm. Policia kombëtare dhe ajo vendore i ndoqën menjëherë, por gjatë arratisjes, grabitësit morën një kthes të gabuar dhe hynë në drejtim të kundërt në autostradën A7 në drejtim të Torremolinos. Në këtë moment, ndodhi përplasja fatale me automjetin e një nën inspektori 48 vjeçar të policisë kombëtare, i cili po kthehej në shtëpi pas një turni nate dhe nuk ishte pjesë operacionit të ndjekjes. Si pasojë përplasjes së fuqishme të 2 makina shpërthyen në flak zjarfikëse nga stacioni mbërritën me shpejtësi në vendngjarje për të nxjerrë trupet nga mjetet e djegura. 3 të dyshuarit shqiptar humbën jetën në vend, ndërsa nën inspektori u nxor nga makina nga oficerët e policisë lokale, por fatkeqësisht nuk mundi të mbijetonte plagëve të marra. Antonio Ramos, babai 2 fëmijëve dhe antari njësisë Grupo Gotham, që operon natën, ishte përfshirë vetëm pak orë para vdekjes në një operacion ku arrestuan 4 persona që kishin grabitur një turist. Nën inspektori ndjer kishte mbi 20 vite përvojë në shërbim. Banda e përbërë nga shqiptar, që ishte edhe nën hetim për i muajsh, dyshohet për të paktën 10 grabitje të tjera në farmaci dhe institucione, përfshirë Malaga, Marabela, Estepona. Ata përdorin makina të vjedhura dhe madje kishin grabitur edhe një stacion të zjarfikësve për të marrë pajisje që u nevojiteshin për hapjen e dyerve dhe kasafortave. Në vendngjarje ndërhyn edhe garda civile, policia kombëtare dhe shërbimet emergjente 061. Hetimet për ngjarjen po drejtohen nga Departamenti i Trafikut i Gardës Civile. Elon Musk ka ndezur rrjeti me një deklaratë befastuese ndaj presidentit amerikan Donald Trump, duke akuzuar hapur se ndodhet në dosjen e famshme të Epstein dhe se ka fshirë informacione për këtë gjë nga publiku amerikan.
Elon Musk ka ndezur rrjeti me një deklaratë befasuese ndaj Donald Trump duke akuzuar hapur se ndodhet në dosjet e famshme të Jeffrey Epstein dhe se ka fshehur informacione për këtë gjë nga publiku amerikan. Është koha të hedhin bombën e madhe, shkruan Musk në platformën X. Donald Trump është në dosjet e Epstein. Kjo është arsye e vërtet pse ato nuk janë bërë publike. Ky sulmi drejt për drejt vjen pas një përplasje disa orëshe mes 2 miliarderëve që duke se po kalon përtej përplasjes politike. Emri Trump ka dalë më herët në sipërfaqe për lidhjet me Epstein, financierin e pasur, i cili u arrestua në vitin 2019 për trafik seksual të miturve dhe ndërroi jetë në burg në rrethana të dyshimta që shkaktuan teori të shumta konspirative. Ai kishte një rreth të gjerë miq të fuqishëm, përfshir figura politike, miliarder e madje edhe antar të familjeve mbretërore. Epstein dhe Trump janë parë në evente të përbashkëta në vitet 90 dhe emri i Trump është përfshirë në të ashtu quajturin libër të zi të kontakteve të Epstein, por pa prova direkte të përfshirjes në krimet e tij. Deklarata e Musk ka rizgjuar debate mbi dosje që FBI dhe institucionet të tjera i mbajnë ende të mbyllura për publikun, ndërsa shumë pyesin kush tjetër ndodhet në to. Shikues të nderuar, ishim deri në këtë momente me informacionet e ditës së sotme. Bashkë mirupafshim.